Qështë i puth Leoni qikat? Ha Leoni? Leoni juan të letabit? A një kalë dhe mame? A një qi puth qikat Leoni? Bugi! Nga tabi Pika Big hug. A një qi puth qikat Leoni first? Qi puth qikat Leoni? Qire mame? Qire mame first? Bani Super one, Teletubbies! A në qipu qika të lone? Haj, këllë dhe mame? Sa kja që kam mësu. Kus a kje? A kje? Qysh bën kao, Leoni? Qysh? Anë qysh bën kao? Aja! A qysh bën shqip? Qysh bën shqip? Leoni, qysh bën shqip, mame? Ti ju winki e më po? Leoni? Ani thuj jojo. Thuj jojo. Loni. Ani thuj jojo. Jojo. Thuj popo. Stampjen, stampjen. Loni, adon. Loni, dragon? You want dragon? Ani thuj dragon? Flaggy. Kiss the camera. Kiss mommy. Look at mommy, Loni. Dhe këtë, që Leoni, që Leoni. Që Leoni, këto, këto, Leoni, lëk, lëk, mami, lanë që në kamerë. E vladë, mami. A shati? Nuk është lati. A kishati? Që Leoni, që Leoni. Lëk, lëk, Leoni, lanë kamerën. A shati? Qëra, lëk, Leoni, e vladë. Kit-Kat, you want dragon, Loni? Doink, full PBS kids. Between the luck dragon. Wanna dance at singing springs? I don't think dragon. Loni, think dragon? Chira, mommy, think dragon. Dragon. Choose a brown sheep? Bob. A lopa, cow? Me. A doggy? Doggy. Choose a brown doggy? Mama. Kit-Kat? Qështë bën Kit-Kat? Papa i Leoni, Leoni ka një vjetë e 9 mujë një javë.